funksionu rreth 30 komuna paralele në Kosovë, pas viti 2012 mës ka pasur zgjedhje për të vendosur në kryet komunave paralele dikush me votë të qytetarëve, por në mënyrë arbitrare është bërë nga... Dhe dirigjuar nga Beogradi, për gjithë. Nga Beogradi, nga Serbia. Unë e poshë që edhe në vitin 2024, ka nda 139 milion euro, do të thotë donacione, shteti sërbi ka ndarë, edhe që është 11 milion euro ma shumë se sa në vitin 2023. Këto janë shifrat zyrtare. Më pas ai qarkullimi dinarit, se si ka shku, ku ka shku, është çështje tjetër për me diskutu. Po ne zakonisht këtë debatë me bojmë me tone politike. Ne harrojmë se... Kur thuhet debatën e bëjmë me to, po është politikan, është Zoti Berisha, s'mund të bëjmë debatën ndryshe. E kemi edhe përgjegjësi pak me pasë si po funksionon shteti. Një aksion i tilla apo i atill mund të reflektojë në rezultatin e një partije pozitivisht apo negativisht, mirë po duhet parë në esenë se ku është problemi. Ju kujtohet juve, për shembull, kemi pasë rastin e ndërtimit të luginës së diellit në Zveçan, që u konsideru i paletshëm. Çka ndodhi? Kur u konsideru i paletshëm, edhe për këtë tashti shifrat janë që kisha ortodokse sërbe ka investu edhe shteti Sërbis në një sipërfaqe prej 15 hektarësh me 14 milion euro, aty pat nga shteti Kosovës, pa dinë ndaj drejtorit kadastrit aty, se është vendim jashtëligjshëm me këto ligjet që ne i zbatojmë. U parashkru lënda, sepse nuk u trajtu fare. Pra, Serbia ka gjetë një modus të veprimit gjatë gjithë kësaj periudhe, që të shpërfil në tërsi të gjitha ligjet e Kosovës, funksionoj me këto struktura paralele, të imbrit qëllimet, të hapë celulat e saj, dhe më pas këtë kancer të quajmë, të ashtri edhe për mes asociacionit të komunave me shumicë sërbe, dhe të të forcoj, pa pas mundësi shtetit të veproj, dhe me fund të avancoj në një stat tjetër. Mendoj se momentin që ka çështje të brendshme, nuk do duhet i liheshin dialogu. Dhe në dialog mund të thuhet se shërbimet shëndetësore ose shërbimet arsimore, ato institucionet që ofrojnë shërbime shëndetësore arsimore, duhet shëndrojnë në institucione private. Njëtë si kur që këtu i kemi klinikat private shëndetësore, kush donë shkon të ato private, dhe kush donë shkon të ato shtetërore. Pra, mendoj se Zoti Kurti ka pas një vëmendje të shtuar, një angazhim të shtuar, presioni ka qenë jashtëzakonshëm me raste, PDK-ja nga cila vjen Zoti Berisha është treguar bashkëpunuese, po kur ka fillu presioni i madhë ndërkombëtar, me pas kam pa që aty dalojnë politikat, Zoti Kurti e ka pas një prirje që edhe të këmgull, edhe të merë dhe qërtime për mos koordinim, kur a i ka qeni bindur sa i veprim është i duhuri, ndërsa Partia Demokratike e Kosovës e keni fitu më duket një komuna atje, dhe nuk kanë shkuar dy komuna. E ndoqën këshillën e ndërkombëtarëve që mos shkojnë në objektet zyrtare. Pa, di që ka i bjen kjo në tekst? Kjo i bjen që ti shkon në një vend që është një strukturë paralele po ashtu e një institucioni qeveritarë. Tash këtu janë ato divergjensat,